Ahmet Toska po shoqëronte bashkëshorten për në punë kur e ekzekutuan me plumë në kokë. Ngjarja ndodhi në orën 6 të mëngjesit në lagjen Sheq i Madh në Fier. 50 vjeçari u qullua me armë rreth 200 metra larg banesës së tij, nga një person që ishte në këmbë maskuar me kaput. Banorët kanë dëgjuar krismat e armës dhe ulërimat e gruas, e cila pa vrasjen e të shoqit në sy. Autori ka arritur të largohet ndërsa policia ende nuk ka rënë në gjurmët e tij. Banorët e lagjes Sheq i Madh thanë se Ahmet Toska punonte në një pikë karburanti, ndërsa e shoqja në një furrë buke, ndërsa njiheshin si familje e qetë dhe pa probleme. Po, tha, u vraj vllaj, tha. Në mëngjes më thot çuni, çuni ikim pun punojnë anë na kutaria, edhe më thot mamaje, dëgjova një herë te furri bukës atje. Ka ndodhur ngjarje, unë s'kam qenë fare këtu si merrem me dyqanin e ikim çën pes. Bë punizim. Nuk po, po. Unë atë kur bash policin çka ka ndodhur. Grupi hetimor po punon për identifikimin e autorit dhe zbardhjen e plotë të ngjarjes. Po ashtu janë mbledhur kamerat e sigurisë së bizneseve përreth dhe janë ngritur poshtë bllogje policia.